아니 이거 왜 거쳐요? 아. Corriere Bucchinisti di anche a due libri. Ok, ne dai un pezzo di Emi. Ok, poi su un nesso un jazz, pamera che è un dergoina. Ok. Po, do ndoshta ju me unë po e shënoj gjithë se si që do marrësh vetë, që mos të shqetësojmë dhe kolegët e mi. Dhe po është unë gjenë për nesë mëgjes, ja u dërgojnë. Faleminderit. Kjo do marrë vetë, mos shqetësojt, eh? Se ka lëvizur. Do marrë vetë, mos shqetësojt. Po. Ka një të rëpondë, në të? Ujnë të zënë që në mëjnë në... Nesë do të qësh postën. Mirë? Si? Nesë do të qësh postën. Nesë? Po. Gjera partë të nesë. Në marë...